Vdekja e minatorit Basri Xhafa në një nga galeritë e kromit në Martanesh ditën e mërkurë ka çuar në arrestimin e një personi. Policia Bulqizës bën të ditur se ka bërë arrestimin e brigadierit të firmës që po kryente punimet në një nga galeritë e Martaneshit, e cila ishte jashtë funksioni prej vitesh. 40-vjeçari arrestuar akuzohet për mosmarrjen e masave të sigurisë në hapësirat mes katëve të galerisë ku punohej. Sipas policisë, brigadieri me inicialet IK, 40 vjeç, nuk e ka kryer si duhet punën e tij e përpasoi minatori Basri Xhafa me detyrë vagonist, gjeti vdekjen pasi u rrëzua një ditë më parë në një nga furnelat e galerisë në thellësi të tokës. Kjo nuk është hera e parë që pas aksidenteve të rënda arrestohen drejtuesi nivelit të ulët të mjerave, ndërsa pak ose as pak akuzat apo shoqërimet bëhen në rang të lartë të nivelit të drejtuesve të kompanive që shfrytëzojnë pasuritë nëntoksore të Bulqizës.